Erdgysa Razi, bashkëshorti Alma Razit, e cila u vethodh bashkë me tre fëmijët e saj në Lumimbuna, do të vijojë të qëndrojë në qeli. Edhe gjykata e apelit la të njëjtën mas sigurie për 31 vjeçarin, duke e cilësuar arrestimin si të lishëm. Mbi të rëndon akuza e dhunës në familje, me pasojë shkaktimin e vetvrasjes. Ndryshimi masës së sigurisë në detyrim paraqitje ose garanci pasurore nuk u pranua nga apeli, ndërsa masën arrest në burg kishte vendosur më herët edhe gjykata e Shkodrës. Ishte vetë 31 vjeçari i cili denoncoi zhdukjen e bashkëshortes dhe tre fëmijëve të tij, ndërsa pas hetimeve ati u vun prangat me akuzën e dhunës në familje. 39 vjeçaria Alma Razi, bashkë me tre fëmijët e saj të mitur, ndërmorën aktin e rënë duke u hedhur në Lumimbuna. Ishte një peshkatar i zonës i cili gjeti rastësisht trupin e pajet të njërës prej vajzave të familjes, e më pas nisën kërkimet intensive, të cilat zgjatën për 3 ditë, derisa u gjetën edhe trupat e fëmijëve të tjerë dhe 39 vjeçares. Ky e fundit dhe Erdgysa Razi kishin 10 vite që ishin të martuar, ndërsa kohët e fundit të dy kishin patur probleme në çift. Pasi sipas dëshmive të familjarëve të 39 vjeçares, Erdgysa Razi kishte filluar një marrëdhënie tjetër jashtë martesore.